Po kërkon këtu atë fikun e famshëm, po nuk është gjynaf. Të kam thënë 2 javë kohë. Mas 2 javësh lozi këto gurët e damës që ke për të loz. Bëra 2 javë e një ditë, çfarë do bësh? Ë? Bëra 2 javë e një ditë, çfarë do bësh? Do më lash çarçafët e dytë. Se ato të parë duhet i lash sot se mi ke bërë pis. Mi ke bërë pis Ke çarçafët. probleme me veten sepse gjithmonë ke dalë fitimtar dhe nuk e pranon suksesin e tjetrit. Do gjithmonë ti jesh ti i pari. Thuaj, Dua vetëm dy ta javë e një shijoj ditë. Dhe do t'ja u çoj çmimin në zero. Si? Në zero. Po pse do ta bësh Këtu ti ferma do dali me Po 0 pse do ta euro. bësh ti gjë? Ti po e Të çon zero, prashisin sepse unë domate. s'kam bërë një Të gjë kuptojnë jashtë, kush është po sensi vetëm për jetës. ditë e lopa, Se këtu njerëz, po vjen se vicin. këtu Ti vazhdo njerëz, vetëm ti po ha këtu, asnjë se ka shkelur rregullin. njerëz që Asnjë përveç vinë teje. Me premeditim, me paramendim, si puna jote dhe të gjithë atyre Unë që nuk e kam ke rreth e shkelur fare, rrotull, po e thash një gjë, përfshir mamin edhe bejbin, këtu presin lekët t'i çojnë në shtëpi. Unë do t'i nxjerr me domate në xhepa. Sepse unë kam marrë një Do thënë, zotim. je ndërgjegjshëm që Asnjë s'do dënim fitosh nuk edhe do prandaj bëj. Po i Ore ja, shkarkon. me Je ndërgjegjshëm. deklare, besa besës gjithë publikut. Je ndërgjegjshëm, ë? Asnjë dënim nuk bën Ilir Shaqiri Je këtu brenda. ndërgjegjshëm. Të ulen lekët të shkojnë në zero dhe të kuptojmë kush vjen pranuar për humbjen, princip Ilir, e ke dhe kush pranuar, jeton e si ke njeri. pranuar. Shkoj të prashisi si tre çereku Shqipërisë atje. Kaq kisha dhe këtu e mbyll. Kjo është loja ime. 0 euro nga ferma. E morët vesh, jepini gaz tani. Edhe kush hanë që nuk bën dënime, hallalli qoftë. Besa dhe miqësia. Të kuptojnë që është puna njëherë, pasaj leku. Se këtu e fillojnë nga leku, pasaj nga puna. Si ata që rrinë kafene dhe shohin gradaçela. Po ky si e bëri këtë? Je humbës, Ilir. Ora, Ec, Që tani e pranon që humbës. merr së ndykun Je jeshil super dhe humbës, nxjerrë se jashtë. Asnjë se shkel, vetëm ti e shkele. Je super humbës. Gresa të Agaj. Mos e shiko borën nga mbrapa, vlla, se nuk ta varë më. Pse? Është e Kush ta kot që i bën sy të ëmbël borës. S'kam interes, ku si kam bërë? Ke, nuk ke. S'e ndroj mendjen. Është e kot që i bën sy të ëmbël borës. Te kurrizi. La bora sta sempre vicino a me. Po, bora vicino a te, bora vicino a te. Vicino jam, unë, po. Vicino jam, po jashtë, zhduku, thot bora. Unë s'jam mërzitur. Unë ai jemi njësoj siç ishim para. Kemi një marrëdhënie respekti, dhe shoqërie, dhe dashamirësie. Patjetër. Çfarë ka ai këtu? Se di, ai mos e ka Pyete keqkuptuar. borën ti. Humsi, E, humës mos e thirr atë ti. humsi është ai. Po s'është humës ai. Ai theu rregullin. Humës mos po e ha, thirr po atë pi, ti, po se mua humës qet nuk humës. është ai. Ai e ka pranuar. Po se e humës prandaj, ai po axhon, Do ta çoj në 0 euro. po axhon. Kaq është loja ime, mbaron. Në 0 euro. Të dali me domate nga xhepi prej Atë këtu. e tjerëve. Humsi dhe prandaj. Kush fiton del me domate në xhep. Je, po je humës. Edhe do të pagujt kaucion, ato vin nga jashtë. Kaucionet, shohet do inshallah ja u fale, na i fal po qesh, po me 0 euro do të Super dili. humës je. Të kuptoni ç'është jeta, ç'është puna. Pastaj leku. Humsi. Pyete këtu ja ku sta për meje është tani, erdhi Kastile për mua erdhi. Po, Kastile për ty erdhe, erdhe Kastile për këtë? A kemi Të lutem, ti vejm pikat për mbi i bora. Ne kemi një raport, jo marrëdhënie. raport. Po ke ardhur Kastile për këtë, Kemi raport shumë të O Bora, pyetja është direkte. Erdhe Kastile për këtë apo erdhe Jo, dervish? erdha se ma kishte Mere vesh se vllai ti fluturon me kumlla të tharta në kokë. Simpati edhe dashamirësie. Ti fluturon me kumlla të tharta në kokë. Ku e ke pyete? Ta dha përgjigjen ti pyetje. Kush ajo pyetja ti? Po çfarë pyetje kishe? Pyetja është, për kë erdhe? Jo, Po ti s'ke vesh të dëgjosh dhe sy të shikosh. Le më tru të gjykosh. Je dobët prapë. Ore je dobët. Na ka ardhur një trëndafil në fermë. Kujt thotë, a ku Nga një fermer. Për personin. Pa e pam. Edhe unë mendoj që këtë trëndafil Po. Më erdhi në mend, i pari thash. Ajo e kupton vetë është fermer kush e ka. Ky që çon trëndafila? E. Bo, edhe këtë e pas ke bërë trëndafili, pas ke çuar Sonit. Po jo, unë ja kisha dhënë vetë po doja pse. Mbasi të mbarosh me gratë, fillo me burrat, vlla, se s'ke ç'a bën tjetër. E. Nuk mos shqetëso ti tani, mos e bëj kaq shumë xheloz sepse Se mos na merr radhën i tjetër. Nuk mos më fare me këto punë. O, ku ma keni çu kë? E, më keni dhënë një ushqim ditor që nuk di ç'ju them. Fantastik. Faleminderit. E shumë do. Respekte. Inshallah ti numërojnë ato shishe dhe Merru me brinjën kur op brinjën. Brinjën po, brinjën e kam keq. Edhe merru me brinjën se. Brinjën, po nuk ta kërkoj ty të të makurosh ose të më bësh masazhin se po kaloj shumë kohë. Nuk dua që duart e tua të konsumohen te lëkura ime. Dhe më mirë. Ke shumë lëkurë për të. Atë këto dy javë Do të iki logjika, s'do di çfarë do bësh. Më mirë, ik merru me brinjën. Na more bir, nuk qenë kam. Logjikën e kam pasur që kur kam lindur. Por ai një moment nga nga overuse, nga mbingarkesa që ke këtu, nga ah. stresi, e humbet atë. Edhe do të detyrohem të merrem. Dëgjo, nuk do përgjigjem më, vazhdo fol. Po t'jap një kohë televizive pa limit. Po vazhdo fol, prezanto veten. Nuk ke nuk ke nevojë, nuk ke nevojë të të godas unë. Prezanto. Jam djali trëndafil. Prezanto veten dhe je i goditur. Kaq, sa të goditesh. Iliri të nesërmen do iki. Ky është misioni im. Jo, po nxori Ilirin, më ke nxjerrë dhe mu. Po iku Iliri do dalë dhe unë. Po ç'u kemi Ilirin ti? Si, po, po doli ky? Dhe ti e futur te ajo e shigjetave këtu që bën jo, jo. E pas e mbushur për aty. Që ul për ty aty. S'ka ardhur për mua domethënë. Po ça flet ti, ça gabimesh më bën ti këtu apo ja? Gabime me je kolosal, je kolosal gabimesh ti. Ta shikosh pastaj do. Ti do të bëj një monument kulture. Gabimi i pambaruar do të thuaj. Po prap, edhe do ta vej në qendër të Vlorës. Po prap unë unë nuk jam në hije. Vendos çfarë do bësh Bora? Po unë në, në krevat me njerëz nuk shkoj, të futem nëpër krevate. Më mirë rri në hije. Më mirë rri në hije. O sa dramë. Pire pak nga kjo jote. Do vish sonte, do vish sonte te Moza. Do vish sonte. Se unë atë moment po pres. Do vi. Do vish sonte te Moza. Do vi, do vi dhe kur të ke zënë gjumi ty se më prish qetësinë po ishe. Unë prish qetësinë ty. Kur të zgjohesh në mëngjes do më gjesh aty. Dëgjo, mblidhi prapa ato kitarrat që ishin sonte se ta hajmë dhe një herë tjetër rëndshëm para prime-it sonte. Sofkë, më të puthsha mend ç'më bëre. A, unë jam. Ju dilni në diell. E, duron, Olga, duron. Po, jepi Ku i bën gjithë dielli Iliri? Gjithsesi je çun simpatik, ke një palë sy që rrjedhin dashuri. Dhe mençuri. I falenderoj shumë. Ti po bën një rol që nuk nuk do as vetë ta bësh, po E ke nga, e ke nga halli. E, e ke ka zënë rrota bishtin, s'ke ç'bën. Nuk nuk po qesh, po ti Po ndjek ti po ndjek dritën në këtë rast. Të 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 ka zënë rrota bishtin, nuk ke ç'bën. Po nuk po bëj asnjë po, rol, se po bëre rol, do po të, po nganjëherë duhet dhe hija, e kupton? Jo, jo. Unë jam 0 euro, 0. 0, asnjë dënim. Dhe kaq. Asnjë, 0 euro, të shkojnë, të shkojnë liretat kështu. Të dalin me krunde, me domate nëpër xhepa. Të shikojmë. Kur të dalin liri, atëherë do them që më ka ecur. Që do dalësh? Fali shokëve atyre që se meritojnë këtë gjë se me gjithë do kisha dashur. Të dilje. Po këtu, ma, ose do ta do ta them dhe këtë, mbase të ikin ja 5 ose 6 veta që s'meritojnë atë çmim, pastaj të tjerët kthehem ai që isha. Iliri i disiplinës. Po këta të tjerët nuk meritojnë asgjë. 2012-ës. Aq. Unë dhe Ismail Qemali inshallah po. Ça të them unë ty? E njeh kush është Ismail Qemali jo? Jo. Se mos na del nga Vlora dhe se Marigon e njeh, se Marigo i ke shtruar këtu, i ke bërë lëmsh. Ke bërë lëmsh veten, jo ato. Për kë Marigo thua? Atë që mban që ndi që nis shqiponjë. Mirë, jo, po. E kam e lexova dhe një. Jo, jo, jo. Marigon e Gjinës. Jo, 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 që Marigo e Gjinës. Ku ka Soni? Marigoja e Gjinës e ka. Aty është. Ka hyrë në rol Doli, a që më kënaq mua ajo si është. Ka hyrë Gjithmonë prezente në fund. Do bëj Gjinon dhe pastaj do na përshëndesi. Do futet. Do thot, teatri mbaroi, shumë faleminderit, ishin shumë mirë dhe do na japi një përqafim. Është mirë të jesh prezente Sa e kishe parashikuar ti? Ti do hyje ti. Sa kohë, se më the dy javë dhe do ikësh. Po kaloj dy javë një ditë, çfarë do bësh? Do më lash çarçafin e dytë pra. E, mi fillove tani me këto. Do i lash ti të mirë. Po dola, dy javë, do i lash ke lënë Mozës po me, me rozmarin, e, ishte hedhur Mozës, rozmarin mbi çarçaf. I hodhi dhe atë çajin ja derdhi, si me çaj me boronica me çaj, ja ka bërë kështu ngjan si, nuk e di, se... Po të pse e bërë? Çarçafi i kuq. Pa dashje. S'ka faj, mos s'ka faj se tha dhe Ermali në prime-in e fundit që ti Moza je e suksesshme pse bën kështu gjërash. Kështu që e dëgjoi ai dhe tha, e po ti ngjitemi Mozës, se është e suksesshme. Ai e dëgjoi sa herë ti ditën e parë. Edhe më e bukura, më e bukura që thotë unë s'kam parë asgjë thotë nga ferma deri tani. Nuk të je i pjekur. Çam ka dal, çam ka dal vetëm në TikTok. Do me thënë një konkluzion se Po ju tani se më bëj përshtypje që i ke edhe rozmarin Mozës, Jo, rozmarina ishte aty, unë vajta dhe mora po i mbaj erë kaq. Të pak të marrë. S'ka marrë ti marrë erë vetë. Oh, mos mos u bëj vegël e Ilirit, se Iliri ka marrë të gjithë këta. Vetëm ti jo të lutem. Një pyetje, pjesën e parë, do ta bëjmë një herë? Do ta bëjmë të gjithën. Patjetër, të gjithën do ta bëjmë provë. Provë, po, vetëm të... Të relaksohemi me këto biseda dhe pastaj atje shkojmë të lodhemi. Të, të lutem, të lutem, e ke aty Kozmo. Kosmos, se jemi, jemi Është lart. audienca lart. Jemi lart, jemi lart se jemi këtu. Atëherë, Lart, jemi marrë me Gjinon deri tani, tani. rozmarin të krevati të hedhin vetëm në Antalya. Dhe kush tjetër mund ta mundsoj vajtjen në Antalya? Kosmos Tour. Je kështu, shkoj, iku, u, u, u firmos. Mesazhi kaloi. Bileta, bileta u pre, tani po merre me përzgjedhjen e hotelit. Pasaportën e gjeni ke shtëpia. Por, por, vetëm me një vend nuk të prishet Terezia. Rri me njerëz rreth e rrotull s'të Pusho ti. prishet Terezia. Qyt. Besoj se tek tek hotel Melia. Nuk të prishet Terezia. A e bukur dhe kjo. Hotel Melia nuk të prishet Terezia. Ju kështu që fitojnë në një betejë se luftën e keni humbur. Romir, unë s'po... Jo, ulu, ulu, po ulu. Romir, Luftë e çaj unë do të çoj për respektin tënd. Që është lindur tradhëtor, kush është burrë nuk friksohet, por vdes, por vdes si një dëshmor. Jashtë! Betejat i keni Ti do fituar, vdesë por si një luftën e dëshmor. keni humbur. Kjo ishte, domethënë, Dhe është shumë e dëshmori, thellë. dëshmori më simpatik i fermës. Se di Kjo me ishte se di shumë me e zi e ka mbajt derisa ta thot një moment se do ta harron dhe Foli pastaj pra, jo, zot në fund, Me doli zi e ka mbajt. Kjo ishte E shumë, gjeti situatën ku të futet. shumë e thellë. Në fund duhet gjithmonë. Ah, su Të të doja në ngelin fund duhet mendje që në fund. Në fund. Ti e ke nisë nga çdo në fillim. Kështu që është me, me pas energji për fund, jo për fillim. Je Po në personazhi fund, më i në fund bukur. Sara nuk zgjedh, mbledh. Në fund. Je Në fund personazhi vetëm mbledh, nuk zgjedh. që më kënaq më shumë. Vazhdon Të kam ai, parë në çdo situatë që ndodh, E ke parë. del në Jashtë. fund Nuk e aty. parë. Jashtë. Të ka parë Dhe jashtë. del aty dhe sa fillon ti, ikim të gjithë se kanë mbaruar situatën. Pra kjo do Ose të kanë frikë, mund ta marrë si dua. Pra kjo do të thotë që ty të postoj, të bëj share. Kjo është lajmi Po i mirë. Vini, ti kishe frikë të bëj edhe një lojë me shishe. Se p- kur Nuk të të zgjidh, jepja, kur, mo, kur Liro, të... si të shprehesha kishte nga unë te Ti nuk më si të njeh, ma. shprehesha. Ti- Ti erdhe me, Tani unë me sa vje- banderol. Sa Vetëm e parashutat unë tani më kur mundën. shoh njerëz s'mund të flas kështu në ajër dhe jam i rezervuar. A, Sara më piti shumë keq për shembull. Ashtu, ë? Po, sa era aty. Sara çaj pas ke bërë, Vini? Unë edhe e pyeta, Me një e tonalitet përfshiva. zëri që mm, të erdhi më. Edhe të lutem i thash sa u futa. Mm. Vërtet. Edhe ti, edhe ti, edhe ti ishe të mërshme fare. Po se mu duk, mu duk dhe me thënë pa sens që doli një super lojtare dhe erdhi fizioterapisti. Eri fizioterapisti Më më i suksesshëm Kush i të gjitha kohërave. Atë që e ka, e ka. Kështu që mos u fut te ana profesionale. Dëgjoj, për promovimin Ai profesion tënd, jam për këtu. promovimin tënd profesional, mos ki marak se ta Unë qaju me Isha lot. kisha këtë ndjesi. Ama Po që- ajo promovimin e fermerit Sa u të futa, brenda. ku të kam parë, the. Dëgjon, sa u Vite futa, ku mirë. të kam parë, më tha. E, U bë kur ku të kam parë, tha. Më kishe parë diku, e shikon? Ju një se nxorë njëri. Unë unë të pyeta ku të kam parë. Kjo Po nuk do më të thotë kishe që të parë kam diku, parë. po më kishe O, parë do të thotë diku, që po je i the ku të fytyrë kam parë. shumë random. Le tani voglushe se nuk Mos më detyroni të çojmë dhe një herë. ju Ja, lutem. ja, ja, Romir, ja. Mo mos i bëni Unë kaq s'po të i thella flej, bisedat sepse unë Se po bllokohem. më shijon kjo lloj tavoline, kështu. që. Ordinary. E kështu. Sot kam thënë një, një gjë shumë të rëndësishme te Agaj. Çka ke thënë? Shumë të rëndësishme. Po ai se them dot. Ndoshta del në prime. Ë, Blerim, Fantastike. se harrova ti thosha Agaj, Është për njërin kërkova nga ju. këto rekuizita dhe gjëra, harrova ti kërkoj për pasën e bardhë për Mos dentist. jam unë se çfarë të bëj? Mos Po harro, më ku ke të thënë një gjë shkosh për mua, që unë jam i fundit Kur të këtu që kam thrasin? ardhur, unë nuk të ndaj. për parsen e bardhë. Dhe Iliri është shumë i Gjithë me trembur. ty. Edhe kisha jote mund të Kaq po them, do të jetë e moza non stop çdo ditë. Unë atë dua. Në rregull pastaj. Ti u shoh si, si fandi me Se bixhën. mos më thua me mua s'besh më. Të shoh si fandi me bixhën. Të jetë se mos arrin këto nivele. Koka ke këmbët, këmbët ke koka. Gishtat kështu. Ah, po, po, po. Ka qenë. Teli Maxha. Po, ta mblodhi, ta mblodhi sa marrë. Kur të të forcon. C'è nessuno che lo sa. Mirë, po si ti një llallë të ke mullari. Do të mirë. Dhe te Lalla një Kozmos Tour duhet. Jo, Prit, prit. Se atje, atje e bëjnë Bëhen ato. Shumë, bëhen shumë. dua ta bëj atje provon të mullarit. Po shumë babë, shumë burrë. Tani duhet të jetë ora një. 4. 4 duhet të jetë ora tani. Do shtrihem një çikë se jam i lodhur shumë. Po normal se njerëzit që punojnë lodhen, o vin dhe ti e di këtë. Unë unë habitem me ty se unë mendoj që ti je njeri që ke punuar shumë fort në jetën tënde. Është duket edhe këtu sa punoj, ke parë? Sa punoj, nuk ndaloj. E pash, i re dy herë kazmës edhe ngordhe. Baba, u ule në gjunjë përpara plugut tim. Apo do jesh vetëm? Ti u ule në gjunjë para plugut tim. Kërkove falje. Edhe unë të lash, nuk të groposa aty ku ishe. Koka e falur nuk, nuk pritet. Po do shkoj të shplodhem se darka duhet jetë zjarr. Që zjarr? Me këtë do kesh zjarrin? Po, po erdhi në një, në një kokë djegur këtu. Këtu kanë filluar të digjen kokat. E, ke, e keni radhën e daljes. Do dalësh ti. Me firmë. Pastaj unë do vi direkt pas teje. Ore me firmë. Do ikim të peshkojmë. Do dalin, do dalin 5 veta, pastaj do dal unë, ndoshta. Vetëm do shkoni të peshkoni. Trofeu im është që të iki të peshkoj me ty. Okej. Kaq. Je i mirëpritur. Nuk kam marrë, po Je i mirëpritur. Kur të dalësh ti do. Do shkojmë bile te disa shokë në në Vlorë që i përshëndes. Dhe që kanë kanë sa super gomone dhe do shkojmë. Ka parë atë sekuencën e kuzhinës, ky ka ngel akoma, unë kam dy javë. Po janë super shokë nga Kam dy javë që s'futem në kuzhinë, ky ka akoma sekuencën e e prime-it kuzhinës. Ki kujdes nga sa te kuzhina më kanë thënë. Thashë pse? Po tregojnë çik më i kujdesshëm pra. Se po digjesh. Ikën dhe 1000 euro të tjera. Të lutem, sa herë që haj pi, Çdo gjë të vogël ose të madhe s'ka rëndësi, është 1000 euro. Nga kafja deri te gjella. Duhet të punosh. Uji deri te ta them këtë paça. Është lojë duhet të punosh me veten. Nuk ke fare pse të ke mundësi shumë përmirësimi, se ke zgjuarsinë që të arrish atje ku do ti. Nuk ke nevojë të japësh fare këshilla. Boshllëkun me përmbushje. Unë s'kam boshllëk, jam shumë e përmbushur. Dhe the atje tek mullari atje, ndihem bosh. Kush ndihet bosh? Se ndihem bosh, the, ndihem bosh. Dhe unë të fare. Unë s'të kam parë fare te mullari një. Bosh. Unë nuk dëgjoj këshilla nga njerëz që janë ushtarë të dikujt këtu brenda. Edhe vinë me qëllimin për të qenë ushtarë. Janë ushtarë të kujt janë ata dhe ti kujt je, dhe dhe kujt je ti. Unë s'jam e askujt se unë kam ardhur në fillim fare. Do bini, do bini, do bini tuf. S'jam, s'bëhem dot unë ushtar, ti e di, e di shumë mirë. Bëhesh ti, bëhesh ti pas situatave. Për sa kohë kanë thënë ki kujdes, Ti bëhesh sipas situatave. Ti bëhesh një javë. Unë bëhem ça dua unë. Futesh në një ushtri, në një javë te një ushtri tjetër. S'futem fare në ushtri. Edhe kështu. Po kjo është e bukur ajo të thashë ke zgjuarsinë. Ti vete nga frynera. Unë bëj ça të më dojë kokrra e qefi. Po shumë mirë drejta jote është ajo ta bësh. Kështu që ti po pate ndonjë problem, është ajo dera e madhe aty. Edhe ashtu siç erdhe, ik. Unë erdha të të nxjerr ty një herë. A, ky ka qenë qëllimi? Jo, ky ishte qëllimi minor, madhori ja ku është. Qëllimi minor, e kupton? Madhori, ti ajo atë.